Një duke cikur ka një moment shqetësimi të situatës, ka një person që është i lënduar. Ka një person i cili është i lënduar. Shi, përgjë edhe dha shkeli me kam një unë ati. Nuk është bojësi e në njerit. është zjak. Shë, shi se e bënë burin e bëqë. Ka kërkën të... Ka keni ardhur ju për të protestuar. Ka Tirana. Shi. Ma me grushtë dhe shkeli me kam një unë. Je gazetarti? Ja, merre, se nuk është boj, është gjak. Merre, merre që të bindë. Policia, ma dhe njoni dhe shkele me komë.